në qytet dy objekte të cilat jemi drejt përfundimit dhe ato do të dorëzohen për gjatë muajit nëntor dhe dhjetor. Apartamentet në këto objekte janë ato që kanë filluar më njëherë mbas shembjes, projektet për objektet DS4. Pra kanë mbaruar 120 banesat dhe kanë mbaruar rreth 86 pallate, janë në pritje të financimit të tyre. Kemi marrë financim për rreth 24 objekte, pra 11 janë në territor dhe po punohet. 13 objekte të tjera janë në procedurë për zgjedhjen e firmës për të filluar punën. Dursi ka një volum shumë të madh pune. Dhe kjo e bën që qytetarët me të drejtë në raste caktuara humbin durimin, por një lagje e kësaj natyre ndërtohet për 2 muaj apo për 3 muaj, sepse çdo proces i ndërtimit do kohën e vet fizike për të realizuar objektet. Janë përfunduar 214 shtëpi individuale, të cilat një pjesë kanë arritur të futen në shtëpi, pra janë dorëzuar edhe pjesa e çelësave të tyre, dhe pjesa tjetër jemi në shpërndarje. Një pallat që është DS3-sh nuk ka pse të diskutohet nëse prishet apo nuk prishet. Ka bërë ndërhyrje, se kush e ka bërë nuk dihet. Ktu është një diçka që merret peng. Pallati merret peng, kanë marrë inxhinier privat. Se kush e mori, nuk dihet. E kanë çuar te pallati atje, e kanë çuar inxhinierin privat, e kanë çuar në katë dytë, në katë tretë, edhe i kanë thënë inxhinierit privat që ti shto koston, që vajti kosto 70%. Unë kërkoj sa më shpejt bëhet pallati, nuk i du 200.000 lekë, du shpinë teme, se du me vdek në shpinë teme, mërë vla. Mos shkoj dalë gjenazja për i shpisë tjetëri. Kemi hynë mujnë e tretë që edhe bonus nuk kemi të marë. Kemi ngellur, po thuj se ka shko thika në kocë. Ka tre mujnë e bonus, për talë me ne, për ne erë dhe revoltu. Talë mërë me ne, talë. Kemi 3 muaj që s'kemi marrë asa të bonuset e qirave, edhe kjo është një faktim, dhe se të shi njerëzit mirë me rrugë, janë japim dhe këtë rrugës për të paguar qiran e pronaris, e vete. Ne jemi këtër një familje ciganës, nuk po dim a kemi shpresa, s'kemi. Fondet qelen çdo muaj nga Ministria Financës, dhe fondet kalohen me akt normativ. Ne kemi marrë fond për 3 muaj, kemi likuiduar kostin e parë pas verës, po bëjmë gatë dokumentacionin për të dytin dhe kemi bërë shkresat Ministrisë së Financave në mënyrë që të avancojmë dhe mos kemi pritje nga ana e qytetarëve të Durrësit. Kanë mbaruar plot 800 banesa individuale në bashkinë e Shijakut për këto 2 vite dhe ka nisur puna intensivisht, siç e shikoni, për ngritjen e 31 pallateve, pra janë plot 31 pallate që po ndërtohen në bashkinë e Shijakut dhe punohet me 2 turne me qëllimin e vetëm që ne t'i akomodojmë këto familje që kanë humbur banesat e tyre një orë më parë. 7 deri në 8 pallate do të përfundojnë brenda këtij viti dhe ne do bëjmë ndarjen e tyre sipas shorteut. Dhe ju informoj, janë 1.049 familje që do të futen në shtëpi në datën 25. Do futen në shtëpi në datën 25 nëntor të këtij viti. Dhe në fund të shtatorit të vitit tjetër kemi mbaruar çdo gjë me ndërtimin.